Donald Veshaj dhe Heidi Baci duket se kanë një hallë të përbashkët. Ato kanë problemin më të madh që mund të ekzistojë në plazh. Kandilat. Ata kanë treguar se gjatë pushimeve të tyre, gjëja që nuk i ka pëlqyer ose më saktë, gjëja që i ka bezisur shumë ata të dy janë kandilat që i kanë pickuar pafundësisht shumë. Madje ka treguar Donaldi se këto kandilat kanë pushtuar të gjithë jugun, madje na kanë rrethuar, ka treguar ai ndër të tjera, duke u shprehur kështu se për sa i përket të gjithë eksperiencës së tyre, ato e kanë shijuar pafundësisht dhe ka treguar se në mundje me Heidin ai është i humbur pasi ajo duket që e ka bërë atë më tepër.